Mbrëmë prezentimin e kandidatit të themelimit, Partia Demokratike e Shqipërisë i delegoi kompetencat degës lokale të Partisë Demokratike të Kukësit. Dhe kandidati konsensual për të realizuar fitoren në Kukës ishte zoti Ari Freçmati. Mbrisha edhe këtu nxitoj më të shpejt të bënd të primare e ti imponohi degës lokale të Partisë Demokratike të Kukësit. E u përpoqë të përfshinte në primare të veta zotin Ari Freçmati, që ka refuzoi kategorikisht. Pa mbrëmë një pamje të trishtë, kisha marrë njerëz në tërpojnë, hasë, Kosovën, Kukës, për të krijuar idenë që kemi njerëz mbrapa. Ishte një dështim total i zotit Berisha, ishte një dështim total i primarëve, sepse dy kandidatët janë kandidatë të përcaktuar nga oligarkia, konkretisht nga shefqet Kastrati, i cili është padrinoja i traut të rrugës kombit. Unë kam qenë kategorik edhe atëherë, jam edhe sot kundra asaj rrugë, sepse është derdhur gjak për të shamu kufirin Shqipëri-Kosovë, dhe tani, ata legjitarën të Kosovës, gjitha të rojë shqiptarë, duhet të kalojnë nga një kufi tjetër. Dhe taksidari është zoti shefqet Kastrati. Aeroportin e Kukësit e ka, portin e Kosovës e ka, traun e rrugës kombit e ka, dhe tani duhet dhe bashkia Kukësit. Njërin e ka nip, e gjallin e shokut, qëtën e ka pasë për nëjësë zotin Bata. Dhe tani, nga të që shkoj, e kontrolën zotin shefqet. Pra, Berisha Meta, mram i banë shërbimin më të ma, kandidatit Partisë Socialiste, i adhëruan Kukësin, dhe Berisha bëhet gatshëm me marrë një leje tjetër, zotri. Pra, këtë synim ka Partia Demokratike. Unë i kam bërë thirrje edhe degës Kukësit, edhe kryetarit PD-s Shqipërisë, zotit Lulzim Basha, publikisht, edhe në kolegjet e kryetarëve, që Partia Demokratike e Shqipërisë nuk ka pse të bëhet pjesë e lojrave të tërkanëve të Bermudës, sepse e theksoi edhe një Emir Vata ishte punoj si shefqet Kastratit. Dhe prandaj shefqet Kastrati ka përcaktuar të dy kandidatët. Fitoren tiet që kalon tek Partia Socialiste, Berisha i vënë shërbimin e fundit tërkanëve të Bermudës, dhe konkretisht zotit e drama, dhe me të gatshëm me marrë lejen tjetër, shpërblimin, dhe akuzat përpiqet që afatëroj Partisë Demokratike. Por tani jemi në fund të lojrave politike të tërkanëve të Bermudës, sa do që qenë të mbështetin njëri tjetërin. Ky trinom fatkeq, tani, se është fatkeq, sepse do të ketë një fund shumë të keq. Këtë triarki do të ketë fundin e të mërshëm. Vjeshta politike do të jetë dimër si bërën për ta.